Mësuan se është vendit ky produkt shitej shtrejt dhe vendosën që ta kultivonin. Në Shkoder 10 vite më parë, Hilmi dhe Shefqet Zeneli, serat e tyre i kthyen në mbjedhjen e rukulës dhe domatet e vogla. Ajo çfarë u erdhi më pas nuk ishte as pak inkurajuese. Produkte që përfundonin në kanal pasi askush nuk ishte interesuar për to. Lëvizim nga tëra anë dhe shifim për supermarketa anë të tregtu. Çmimi ishte i kënaqshëm, fol drejtën, çmimi i tregut. Na lindi ideja thamë pa hekum duar projektin e tjerave herë se pandrojm stil punët. Ti ti el fitimi fia më ajo edhe puna i fia dha më lehtë tash ja rrugës tash më praktike më herë më punu. Edhe filluam me mjell. Disa vite më vonë, marketet dhe restorantet e kërkonin, pasi rukola po njihej për përfitimet që kishte. Sot shitja e saj ka sërish vështirësi pasi mungesa subvencioneve, konkurenca pandershme dhe importi masiv e kanë dëmtuar gjetjen e tregut. Mja po vitet e para faktikisht nuk u tregtu, Mihal, se njëtë nuk e njifshin ala rukolen, nuk e kishin kulturën e saj, Mihal, ala në Shkodër, se damas. Tirana kishin fillu i fije se dhejta e punë që ashtë i fije ma për para. Po, dëtëroshim me atret, dëtëroshim me uqu lokaleve falas, Mihal, pashmim, Mihal, ata ju servishin klientelës vetë, avata faktikisht nuk e tregtoshin avata pa pashmim, Mihal, pa pare. Mas 2-3 videve që i fillu me mjallë, fillu i të njofë ma tepër, Mihal. Faktikisht, shteti nuk në ka siguru asë një gjama të voglen. Bele mund të jeni të parti, falemdërojmë ju se televizionë, jeni të parti që keni artë të serat, asë ka arme nga pak është në i herë, pak të në më thanë, për e shta disa polisi vinë me në kontrolu për punë drogës. Ashtë shumë e kushtushme, se fare i herë banë shumë shtrejnë, edhe fare në blenë vetë në Itali, se këtu nuk ka në garanci fara që të trektohet të në këta farmacit bëjësore tonat. E në detyru, unë e kam ble fillimisht edhe këto, por nuk kam arrit me gjithë vetin ma të farë. E trektojnë, nuk janë biznes i vogël, si kur jenë anë, nuk paguin e i taksën e gjama, mirë, por nuk ka me paguin ja i ullë edhe qmimi një fije. Nuk ishe pas nevoj shteti me së mena leju me i prijash, faktik, ishte para. Sa unë kam shku në disa markete dhe e kam qurë rukullën e mashit më randa ditës rukullë e me, kurse rukullë e italiane, më ka thënë mas më abjerë mos, unë kam kontrat me Italinë edhe kam mundësi me ta marë, Mihal. Aja më ka prish më punën, Mihal, shumë. Edhe me nani mu me nejë subvencim. Produkti i tyre është i njohur zyrtarisht dhe si pas standardeve më të larta ligjore e certifikimit, duke mbartur si identifikim edhe barkodin e personalizuar.